Përsëri drejt për drejt, tashmë në hapësirën qytetare, këtu në koha për të zgjuar, numri ju në telefonit është i afishuar në ekran, është kjo një hapësirë për shikuesit, për të shprehur opinionet e tyre, pa tjetër edhe çdo shqetësim që ata kanë për çështjet të caktuara. Presim telefonatën e parë, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, gazetar. Mirëmëngjes, më thoni, zotëri. Jemi migrantë, ju flasim nga Marrëveshi. Po. I kujtoj shqiptarët vërtet, që fatkesisht kemi mbetur pak, ja dy ngjarje të mëdha të shkurtit. Kombi jonë është mbushur me ngjarje të mëdha, po shkurti në mënyrë të veçantë. Një faqe e bardhë e historisë kombit, shpallja e pavarësisë Kosovës. Nderim, afusa është 160 vjeçare shteti Kosovës. Nderim luftëtarëve të lirisë, ato që sot janë hapë. Nderim udhëheqjes Kosovës. Dhe duhet të gjoj një thirrje Vučićit, të ketë kujdes se të të bëjë toka në kam, qofse do të mendoj të prek shqiptarët dhe të prek Albin Kurtin. E kemi të shejt Albin Kurtin dhe udhëheqjen e Kosovës, aj sa kemi tokat dhe shqiptarin. Prandaj ne kujdes data e zezë e historisë, kombit tonë si shqiptarës 20 shkurti. Sot ka protestë opozita. Unë do isha atje në shesh kundre qeverisë, që kemi një qeveri barbare të rastare. Po jo sot, është ditë e turpit që shqiptarët vetë vranë vetë vetën, shkatruan kombi, shkatruan vlerët, ndërsa e Enver Hoxha mbetet një figurë madhe e kombit, është nderi shqiptarisë dhe një udhëheqës i madh i botës. Prandaj nëse ato do të dinë opozitarët, të ta organizojnë dhe të udhëheqin popullin, ne do jemi me to kundre qeverisë. Po jo sot, sot është ditë e turpit dhe madhe. Dakord, zotri, kalojmë në një tjetër komunikim të drejt për drejt me shikuesit në hapsirën e tyre në koha për të zuar. Alo, mirëmëngjesi. Provojmë një tjetër telefonat me hapsirën e qytetarve në koha për të zuar, shqetësimet që ata kanë, apo opinionet për çështjet e caktuara. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Provojmë edhe njëherë me linjën e komunikimit drejt për drejt. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Po, zotri, më thoni, po ju dëgjoj. Po, sot do të ndryshe që përja shumë një dhe shkurt. Ju lutem, grijeni pak zërin. Po, më thoni. Sot është gjithë Shqipëria në protesta, do përmbysin Shqipërinë sot. Po, sot është thirrur një protest nga ana e opozitës. A pse është kaq budala ky popull? Ai nuk rrezohet e Tirana me protestere, vetëm me vot. Dakord, zotri, ky është opinioni juaj. Kalojmë në një tjetër komunikim të drejtë për drejtë me hapësirën qytetare këtu në koha për të zgjuar opinionet e shikuesve. Shqetësimet që ata kanë për çështjet të caktuara. Alo, mirëmëngjesi. Provojmë me një tjetër telefonat me këshillën që i japim her pas here shikuesve në momentin që ata kapin linjën e telefonit, të ulin zërin e televizorit, komunikojmë përmes telefonit. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, si kalon? Mirë. Jam një invalid i bashkisë Selenidës i Sëmur. Po? Bashkia nuk më kanë ndihmuar për një guzhinë që më pikon. Erdhën i matën edhe nuk vinë të më rregullojnë. Po çfar ju kanë thënë nga ana e bashkisë? Po vinë këta, vinë sa për të gënjyrë, sa për të mbyllur gojën që ja shkua me pamel e kaq. Erdhën këtu, bërën një foto dhe ikën. Dakord. Dakord, zotri, ju falenderoj për këtë shqetësim që ngritët. Pra, bashkia Selenicë, tha qytetari, nuk i vjen në ndim për shtëpinë që i futui, pra që i pikon. Kalojmë në një tjetër komunikim drejt për drejt me shikuesit në hapësirën e tyre në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Provojmë edhe njëherë me komunikimin e drejt për drejt me qytetarët në hapsiren e tyre në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, flisni zonjë. Ne kemi një shqetësim. Po? Në qendrat shëndetësore të Vlorës nuk funksionon sistemi.
dhe nuk mund të zgjidhemi as për raporte, as për të dërguarët e Albania problemet tona shëndetësore, as për të marrë raporte shëndetësore për paraftësi, kështu që jemi shumë të shqetësuar. Ka ditë që nuk funksionon, ju lutem na ndihmoni. Zonjë, nuk është se sistemi nuk funksionon vetëm në qendrën shëndetësore Vlorë, ka patur sinjalizime për mos funksionim të sistemit të FSDKSH-s, pra të fondit sigurimeve të kujdesit shëndetësor në gjithë Shqipërinë. Dhe kjo ka të bëj me akshin, si pas informacioneve, urojmë që të zgjidhet shpejt edhe që gjithë qytetarët mund të lënë vizita, pra të caktojnë vizita dhe pastaj të marrin edhe recetat elektronike. Kalojmë në një tjetër komunikim të drejt për drejt me shikuesit nga cilën e tyre në program. Mirëmëngjes, zotri. Alo, mirëmëngjes. Po ju dëgjoj. Më përshëndes. Gjithashtu dhe unë juve po të lutem ulje pak zërin e televizorit sepse ju dëgjoj në sfond. As një televizor mbar kontar, po nuk është as televizor i gjatë, as i majt, ka zgjidhur shumë probleme e halle të njerëzve. Ka gazetar me profit lart publik. A një nga ato jeni edhe ju. Pasi problemi i shoqit është këtu. Nëse disa telefonues nësa kam bretë në tyre, telefonën, edhe lartësën të lurën, figurën e ndarozës, ashtu për mëjë mëllë, mas 32 vjetës, lartësën figurën e një diktatori, ashtu për mëjë mëllë. I një ju që ka vra, e ka pre, e ka fut, e ka fugos, prit, e hojës, e kise gjami, a i ka qenë kriminell, a gëtës, i lindë, edhe zdo për men asë nëmri i ati. Poblë që të barë, duhet hëtë për para. Mos mërët më jëndërit në me të punë dhe tjera. Falemderit që më gjove. Falemderit edhe juve për opinionin tuaj. Kalojmë në i tjetër komunikim të drejt për drejt me shikuesit në hapsiren e tyre në koha për të zhuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, më thoni, zotëri. Sot i bëjë sirë si qytetar nga Durrësi të gjithë të marim pjesë. Jo për Bashën, për Ramën, për Berishën. Për ekonomin tonë, zotri, ka shku ekonomia zero. Jam një pensionist ma i 100.000 lek, që unë në 80% shqiptare. Shofin ekonomia, më shofin partin. Pra ne duhet me rëzuk se zbën këtë regjim. Ky është regjim, ky është Enveri, ky është Stalini. As Stalini s'ka bokshtu. Enveri vise njërëse vetë, ky për i vretë në pamuk për në vretë neve. Pa ne i lutën popit gënë gjithë sot. Kudin e kalla majtë, unë jam pa qefë së muskoj. Po i bëjë thirje shokve të një të nërë vjetës, se për mbrilë shpirti, kemi vu gjithë jetën nga regjimi e ndërhojgjës nga shpirën kolega. Gjalli vetë sot në komandon aty, dhe si papagallë. Pa ne unë flasë me shpirtë, unë flasë me politikë. Ekonomia zërës ne. Pa ne o popën gërë në sotë në kur. Dakor, zotri. Si sistemi kalbun. Ju kuptova, ju falenderoj për opinionin tuaj. Kalojmë në tjetër komunikim të drejt për drejt me shikuesit në program. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Po, më thoni, zonjë. Dua të flasi këte për këte paçavurën që do bëhet sot 20 shkurt. Po mirë, tani paçavure apo jo, po, demonstratë, harrova, më fal. Ju jep një opinionin tuaj. Po. Demonstratë. Ne kë do ta bëjmë? Më fal, ne kë do ta bëjmë? Me bardhin që bardhin e dëgjuan dije tek stacioni juaj me gazetarin e nderuar Eni Vasili. Po. Edhe nuk i bënën pyetje bardhit dhe bardhi thoshte unë nuk e erta vërdal, thoshte, dhe nuk formova dot një partisa dhe vajta në strenë në Saliu, se ashtu ven, të rinjë të atje ven. Po Bardi nuk është, nuk i them dot politikanse, asë politikanse është aji asë gje. Po Bardi është si aji Gjino që thonë, Gjino, edhe aji, ata i bënin pyetja i e këthejnë të për atë, po me Salin, ku vete me Salin aji? Vete formon të një parti, po e la partin demokratike, se i bën dhe Lulzi Bashkë, sa tire i bën që të bënd të dorheqen, më falë se po ashtu, të bënd të dorheqen, Luzim Basha Iku, Jorida Tabaku, Gazbardhi,
ajo që ka ikur tek Top Channel, çaj është ajo grida, i thoshte mire dirama sta, grida, ikën e lën partin ato. Ta menin partin, jo të ikën e ta linin partin demokratike, që vajtën nga Saliva ndaj i dhanë gjithë votat, po bravo i qoftë ati, Enkeleda Libeja dhe Roland Bejkos, ata nuk e lanë që partia të humbiste. Dakor, edhe, zë. Edhe mos të shikojnë me atë bardin aty dhe ma ta fatë mirat e ma ta. Dakor, mos të shikojnë me ju falenderoj për opinionin tuaj, kalojmë në i tjetër komunikim të drejt për drejt me shikuesit në hapsiren e tyre në koha për të zhuar. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Po më thoni, zotëri. Doja të thosha, në që se ju kujtohet, juve, po besoj se kujtohet, ka qenë një skandal i seksit në Peshkopi. Po? Pastaj filloj me skandalin e seksit në Kukës. Pastaj filloj tani pa kasa dit një Mariglen, u gëdi si i kam i emri, në Librash. Ky para se t'i fusën puni që në të motele, në hotele. Edhe në të treja këto rastet, për sëri fillon, bëjnë votimet dhe fiton vëseja. Tani u thejmë tyre socialisteve, ka t'i naqër janë këta i që t'i binë zyrat vërdelo, sepse nuk më duke të t'i që në i vëndë në Franca, apo në Anglia, apo Gjermani të ndodhë që në për zyrat e shtetë zyrat kryesore të kryetarit bashkisë, të bëtë seks, edhe në bazë votimeve fiton për sëri a i që ka bërë seks në zyrat e shtetit. Këtyre që është thua, ti për shumë, se kuptoj. Si mund ndodhi ka kjo është skandaloze. Tre raste i ke, Peshkopi, Kukës, Librazh, edhe në tre rastet, basi skandali, kajtë të rëndë, kajtë të madhë, fiton përsëri përseja. Po thejmë të socialiste, për sikur larkë që të ndodhë dhe kjo në shpituja, dojqonit juve përsëri këto gjera, të motra, të nana, të kështë. Tani mos të kalujmë me fyërje zotrik, ky është e opinioni juaj, kalojmë në i tjetër komunikim të drejt për drejt me shikuesit tanë në program, në apsiren e tyre në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po ju dëgjoj. Unë jam nga qyteti Vlorës edhe kam marrë që për punën e kësaj që do bëhet sot në një të shkurt. Po. Edhe u mendoj që ne nuk mund të ngrimi në protesta për këta, duke ditu që këta nuk kam brojtur kur interesin e për këti popullit. Po, pra ju mendoni edhe që... Edhe nuk duham që këta të ashme të për që kanë 30 vjetë dhe kërkojnë të nasojnë në protesta. Që unë jam kundrë kësaj, edhe njerëzit të kuptojnë shumë mirë këtë gjë. Që uroj që njerëzit të gjykojnë në mënyrë të drejtë kur vejnë në protesta. Duhet apo nuk duhet vajtë. Dakor, zonjë, ju falenderoj për opinionin tuaj, qytetarja nga Vlora. Dakor, në regull, kalujmë në i tjetër komunikim të drejt për drejt me shikuesit në program. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Po, më thoni. Dhe që aksli të janë qikë në lidhje me ligje që ka vënë në kryeministri, në lidhje me kombestimin e dritave. Po? Tani, unë jam krye familjare, pasi burim ka vdekur, kam një djalë nga artim, për faktikisht e kam pa punë, dhe ishfura dhe dokumenta dhe më tha që nuk e fiton komisimin e gjithit. A është drejtë kjo dhe dhe të paguash mbi 23.000 lek që ta fitosh, unë ngrojmë me zjarë, unë gatuaj me bombër. A është e drejtë kjo që unë të mos e marë komisimin e gjithit? Pok. Kush ka qenë arsyeja që ju kanë thënë që nuk e përfitoni kompensimin e energjisë? Se duhet fitosh, duhet të harxhosh me 23.000 lekë. 200 e sa... Po, ka një kuotë të caktuar që është e përcaktuar në VKM, po. Pra... Po, mi pra, atëre, unë nuk e di sa për 100 marin kompensimin, që shumita kanë fëmijë, qoftë dhe që i kanë dhe në për emigracione. Shumita e pensionistave janë tek pulë. Një njeri, po nuk mund të arzhoj një njeri, unë jam veti tretë, për është të gjallin tjetër e kam të ndarë, i gjërisht, po e kam në shpi, unë jam veti tretë, dhe plishtë, në të shumë të atë rasave janë nga një person, dhe nuk besë që të arzhoj një 23 milet, njeri u po të doj, unë po të doj arzhoj dhe 500, që ose unë gatuaj me koren, në që ose unë ngroj me koren,
Jo, ju 23 po dhe 53 mund të ardhoj, po nuk më del, nuk më del e sapi. Kështu që nuk më pëlqen kjo në liqë që ka vënë. Mund të them që 20% të njerëzve mund ta marrin kompensimin e dritave. Edhe ai marrin nëse marrin. E shumë e shumë ligje të tjera që nuk i përshtaten këtij populli, pjesës më dërmuese. Si dhe gratë që ju vdes buri, përpara ishte 50 vjet, tash i ka bërë 55. E shumë e shumë ligje të tjera si duhet i numëroj. Ka ne kjo nuk është e drejtë, do t'i gazetar. Dakor, zonjë, ju falenderoj për këtë shqetësim që vut në duke, pra për kompensimin e energjisë elektrike, që është caktuar një sasi e përcaktuar energjie, që nën atë nuk e përfiton kompensimin e energjisë. Përshëndetje, më thoni. Alo, më të gjojmë? Po, ju të gjojmë, më thoni. Qytetarja me sa duket ka probleme me linjen ose mban të lartë zërin e televizorit. Kalojmë në një tjetër komunikim të drejt për drejt me shikuesit në program, me këshillën ton të përhershme. Qytetarët momentin që kapin linjen të ulin zërin e televizorit, ndryshe bëhet i pamundur komunikimi së bashku. Alo, mirëmëngjes. Ja, mirëmëngjesi. Po, më thoni. Si zakonisht ish minatori, sot është dita e 20 shkurtit, më falë. Është dita e 20 shkurtit, është hedhja e busit. Hedhja e busit, në ata që organizuan busin, do me thënë nga ne minera e valijasit, që në prisnin studentët e qytetit, studenti nuk ka pjesë marës, dhe pse mitingu mos të bëhej në orën që u hedhë busi, por bëhet në një orë që nuk është hedhë busi. Sepse bëhet për interesat të njërit apo të tjerit të asë njërit kësë ka qenë pjesë marës atje, sepse atje kanë qenë një di kameraman, erdhen forcat e policisë që ikën të gjithë nga sheshi u zhdukën, në një mëne një grup të minierës valijatit, ishin një 12 bolona me dado 30 e dishe që ishte zbërtir, ishte bërë gatë të busti, me se nuk këpute i ajkolaj si preshë. Ishte para pregatit për çdo gjë. Edhe, nga ata që hodhën busin, që kanë krijuar grupet e busit, të gjithë u persekutuan dhe u shkelen me këmbë mbrapa nga ata që morën pushtetin. Dakord, zotri, ju falenderoj për... Ju falenderoj për opinionin tuaj, kalojmë në një tjetër komunikim të drejt për drejt me shikuesit në program. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Sigrid, mirini. Mirëmëngjes, më thoni. Unë jam një nga Tirana, një zonë, po? Që nuk dua të flas për shumë gjëra, po dua të flas vetëm për higjienë dhe pastërtim. Po. Shumë rrugë të vogla të Tiranës janë tërë plera, gropat janë të tëra të mbushura me plera, makinat që ndrojnë aty në ato vendet ku janë edhe ato, pra bashkia ishte dash me marrë një makineri mu pasru rrugët e Tiranës mire bukur, sepse a i shikon parkun aty rreth e qartë brënda Tiranës rreth bashkire dhe komiteteve, po nuk shikon lagjet që janë komplet të papastra të tërë pastruse dhe ato pshin vetëm sa përshyje faqe edhe jedhen dhe plerat në për ato kanale. Ku konkretisht zonjë, në qfar, në cilat zona? Konkretisht jemi të rruga Babregja, ose Stabri Femeli, ose dëshmorët e Fekenit, janë për faqet të faqeve zezaj. Janë toka komplet të pandërtuara dhe mbushur të plera. As vetë nuk di se si, nuk mendon që po vinë shira, tash i do bënë shira, do përmbytet Tirana, vetëm nga se përmbytet, se pastrohet vetëm brenda Tiranës, aty rreth Tiranës që është qendra, e nuk pastrojnë rrugët dhe rrugicat. I shikojnë pastruset me dofshesa kot në kot, asë që ka, se nuk blenjë një makineri e cilat të absorboj, të jetit të tëra plerat, mos ngrej as plur as gjë, e të hiqen makinat një herë mirë të thohet, makinat sot nuk duhet parkojnë, si që bënë gjithë bota jashtë. Sot makinat në të rrugë nuk duhet parkojnë, e të pastrojnë rrugët edhe pjesët e palate. Ose të bëhet një ligjë që ato bashkia të në thotë, zdo palat të dali për para të afshi. Një papasërti, një pucaki që nuk ka burë nëni që kalonë në për rrugët e ngushtat të Tiranës. Me besoni, me ndeshmëri. Shirat po fillojnë, asë pastrojnë kanalet, asë pastrojnë rrugët si duhet. Vetën si përfajsorë, zdo gjë e ka
si përfaqësor. Sa për këto demonstratat e këto, nuk e di se si mendojnë populli, po çdo lagje, çdo qytet, çdo ashtu duhet të bëjë demonstratën e vet. Nuk është nevojë të vinë të tërë gërgërgër në Tiranë, sepse kanë shpenzime, kanë shumë gjëra tjera. Duhet që të çdo qytet që i ka këto hallet e veta të ngrihen dhe të ngrenë dhe të bëhet një ditë, bllokohet komplet Shqipëria. Kur të them të bllokohet e tërë Shqipëria për një ditë, ose 2 orë, ose 3 orë. Atëherë e shef qeveria sa do me thënë demonstratë. Po ngriu aty dhe bëj, nuk më ha mendje se bëhet gjë kjo punë. Më kuptoni? Jo, kuptova. Shqipëria që nga periu, deri në dakor. Duhet të ketë këto gjëra. Pak najsi duhet të tregojnë. Tashi, se flasin njerëzit, jo kjo qeveri, ajo qeveri, kjo demokraci, për mua ishte anarchi, ishte hajni, vjedhim sa më shumë, të shkatrojmë sa më shumë. Nuk që demokraci të mamë ashtu si duhet. Të kishe një gjyja, një gjë, padrejtësit janë në maksimum. Njerëzit e të për këta, që shkojmë për një ndarje toke, apo në një gjë, dhe nuk gjenjë drejtësi, kjo është kryesoria e kryesore. Pra, qeveria, çdo ministër duhet të mbledhë atë stafin e vet. Duhet të thotë fshatrave, ti kryetar bashkieti, ti fshatit, sa familje ke të varfër, sa ke kështu. Po vinë na bëjnë sensusin, e më tha mua ke lavastovilje, po sensusi për lavastovilje ishte. Dakor zonj, që ti japim kohë edhe shikuesve të tjerë, unë ju falenderoj. Ulim falenderoj për opinionin tuaj edhe për shqetësimet që ngritet, pra edhe shqetësimi konkret që ngriti zonja për pastrimin në Tiranë, rrugët Babrexha dhe Stavri Themeli, shqetësim që duhet adresohet patjetër nga ana e bashkisë së Tiranës. Ishte edhe telefonata e fundit për sot në hapësirën qytetare në koha për të zuar. I falenderoj gjithë shikuesit që u bën pjesë me opinionet, me shqetësimet e shprehura. Shikim të këndshëm në vazhdim.